mirë mëngjes të gjithë mbar, të bukur. Ashtu siç urimet në studion Mirë mëngjes Shkodër vinë të dashura, të buzëqeshura, plot ritëm me frymëzime, shumë çka të bukur që sjell një nadje në Shkodër. Unë jam së bashku me artist, muzikant, sounds from Shkodër, nga këtë qytet, i cili i kam ku për artin. Dhe megjithse kanë shumë vite që ata kanë shtuar në të tjera vende, siç është Italia, ata përsëri në thelb ruajnë këtë karakteristikë të bukur të qytetit, muzikën brillante, në të gjitha këngët, temat e bukura që i kanë frymëzuar. E kanë marrë si një gur krenarie në të gjitha koncertet që ata kanë zhvilluar në qytete të ndryshme të Italisë, ku e kanë zhytur publikun në melodit e mrekullueshme shkodrane. Jo më kot, sound from Shkodra, tinguj prej Shkodrë. E kanë pagzuar kështu këtë formacion, i cili natyrisht ka njecur i suksesi. Pas shumë vitesh, ata kthehen të mirë pritur në qytetin e dashur Shkodër, me një mbarsi të tillë artistike, me një formim dhe natyrisht me një krenari të qenit shkodran. Kanë realizuar 2 koncerte deri tani dhe unë i kam ftuar në një koncert të ndjesive, siç është Mirë mëngjes Shkodër, duke i mirëpritur në këtë studio. Me mua sot në studio kompozitori dhe pianisti Arjan Daia. Faleminderit Melita. Nadia, mirë se erdhe. Mirë se ju gjetme. Mirë se erdhe. Faleminderit. Kënaqësi shumë e madhe. Ne kemi komunikuar dancë, por dëshira jeme ka qenë që ju të jeni këtu. Tu është Laura Bregu, një artiste, instrumentiste violonçelit, por edhe një artiste në një këndvështrim shumë të gjanë, ashtu siç edhe profesor dhe instrumentisti i violonçelit, i kitarës, me një vështrim shumë të gjanë artistik, Leonard Plumbini. Mirë se erdhët. Kënaqësi shumë. Edhe për ne. Vokal në këtë formacion është Jane Plumbini. Nadia mirë Jane. Nadia mirë. Kënaqësi, freskia që sjell në tingujt e vokalit tënd në interpretimin e këngëve shkodrane, por edhe të tjera këngëve. Është një instrumentiste në viol. Ka rrënjë të forta në Shkodër, megjithëse jeton prej kohësh në Itali. Ajo është violiste, është mësuese në një nga qendrat ku fëmijët shqiptar në muzikën në Asti, në qendrën Margarita Xhepa, qendrën kulturore, Aba Rubolino. Mirëmëngjes Aba, mirë se erdhët. Kënaqësi që të kam kaq afër. Të kam pa edhe në distancë, edhe në tinguj. Po janë edhe 2 perla të vogla, po i quaj kështu, violiniste, të cilat i sjellin me tingujt e tyre, të instrumenteve të tyre, natyrisht kanë vendin në këtë formacion edhe freskinë që i japin. Laura Luani, Nadia mirë, mirëmëngjes Laura, kënaqësi që të kam në studio. Ke një paraqitje shumë interesante në skenë, por edhe tingujt e violinës tënde janë shumë të bukur. Luciana Marku, Nadia mirë Lucian. Nadia mirë Melita. Kënaqësi që të në studio. Faleminderit gjithashtu. Besoj se je ndjer mirë gjatë koncerteve që jeni dhënë, apo ja? Jashtëzakonisht edhe emocione pa përshkrueshme. Arian, ja, për këto janë emocionet. Emocionet ballë për ballë publikut të Shkodrës. Sidomos me drejtu për ballë publikut të Shkodrës, ishte mas shumë viteve të kthehesh. Ne po e diskutoshim me Nardin, kujtoshim mund të kenë qenë 91-92 koncerti i fundit në këtë hall që ne u kthyeme. Edhe gjesh ato që kanë qenë mësuesat e partuit, ato që kanë qenë çoft, pastaj kolegë, edhe vetë
kemi studiu piano bashkë në shkollë muzikës. Edhe ju vetë prezenca edhe ju. Shumë e bukur. Ishte një emocion me të vërtet i madh. Besoj për gjithë. Unë kam thërë re shumë gjana të bukura në këtë koncerte që i përket skenës, por shumë gjana interesante dhe të bukura për ata që ju kanë ndjek. Ju keni ftu tamam ardashës, njerëz që e ndjejnë muzikën, njerëz që i keni frymzuar me tinguj tuj. Apo jo Laura, sepse ti je një artiste dhe i ke pa patjetër spektatorën. Absolutisht, po kishte faza që unë isha shumë e koncentrume te Ariane. Kisha ai lëvizte durt, por unë isha mbren zemrës ti, ati emocion që ai më përsjellte. Sa shumë herë shikosha nalt, kisha hinë botën e Arianet. Ariani është kolona jon, ajo që na jep shtymjen, besimin edhe në një moment ndoshta të një imperfekcionit, por ne shohim Arianin edhe tonë bashkë bëhna një fuqi e vetme. Natyrisht ky formacion ka bazat dhe rrajnë të forta. Apo jo Nardi, sepse ju keni një përvojë të jashtëzakonshme dhe keni krijuar portretin tuaj edhe në Itali atje ku jetoni, duke dhënë koncerte të ndryshme, duke performuar dhe duke na bë krenar. Nardi, si u djeva? Ishte një kthim mas shumë vitesh, ndoshta jena kthy me shumë vonese, do të kishim pas qejf me ardha më parë, megjithatë kthimi ishte shumë i bukur, shumë interesant, shumë emocionues, si në teatrin e Hollin, teatrin Mizheni, po edhe mbrëm, po kanë një triumf në sallën Koliçi, Kardinal Michel Koliçi. Familjes katedrales ka kanë tamam një triumf i muzikës shqiptare e internacionale, domethënë edhe i grupit pas diskutim. Vlerat që përcjellni janë thelpsore. Dhe pikrisht për këtë besoj nuk jeni përgatitur në momentin e fundit, po përkundrazi, apo jo? E vërtet, u bane në 2019 që në lini ideja për këtë, edhe vetë nga emni tingu i Shkodre, kuptohet që i baza e jonë është një të bëjmë publikut në Itali të njoftun muzikën shkodërane. Ne kemi përpunu edhe pjesë muzikës jugut të tjera, si me thënë gjithë muzikën shqiptare, losim autor Harapi, Zadeja, Limos Distari, e shumë tjerë. Por ideja jonë ka qenë edhe ngelet, ajo e bukra e melodisë shkodërane, i profesionaliteti i jares, unë ndoj që i kangën shkodërane me jare në quj romancë. E që një romancë klasike edhe është ullosur si romancë. Muzika shkodërane ka atë mundësi që unë e quj si skulptori që marrë gjirin e si dhe jep formën si dënë, ose ngjyrat që dhe mund të kthejnë që do met ai materiali argjili edhe muzika në qatë në gjitha mëra e jep mundësin në muzikë klasike mund të luhet ka për mrana shumë nostalgji, po një nostalgji që i përshtatet edhe realitetit të ka nga shkodërane, se në njekum edhe fjalë me Angjeni që i kënon të kujtosh Lule Borën, Karajfilet, dhe me thonë njëri i banë kontrastin. Kërkojnë këtë që muzikën shkodërane duke rujt gjithmonë originalitetin i saj, po e deformu, si thush, ta sjellin publik. Kje rradha parë kjo që erdhë me në Shkodër edhe të them drejtën edhe rrugës duke ardhur, unë me ta i kënaqur njerëz që më nalën. Sa bukur. Na e kurrajon që pse mos të thejna edhe një herë tjetër, si të thonë Shkodër. Unë besoj se njerëzit kanë mall për ju. Kanë mall për ato hapa që ju keni kaluar në rrugët e Shkodrës, që keni historinë tuaj, të familjeve tuaja, të shkollimit, të koncerteve të ndryshme që keni dhënë, dhe bashkë me mallin ka një respekt shumë të madh për të gjithë ato çfarë ju paraqitni. Respekt shumë i madh për ju të gjithë. Edhe për këto vajzat e reja, sepse natyrisht ecin në të njëjtët kanë veshur këpucë tuaja. Dufrinat e mia. Dufrinat e mia. Sa gjë e bukur. Bravo. Në fundit ne jena të familje. Atë somën Shkodër, atë që në kongën Shkodra. Gjashme. Nuk është. Desha me më pyet, si u baj mundon këtë turne
po e them, po e quaj kështu. I ardhjes suj, shumë pritur, do të thosha, se unë kam kontaktuar me ju edhe në distancë, Laura ka ardhur dhe ja di shumë për nder, Nardi ka ardhur, Gjeni ka ardhur, po si grup keni qenë atje. Si u bë mundur si grup të vini? Idenë e kishim gjithmonë dhe dëshirë, do të shkojmë në Shkodër. Herë mas herët kishin arrit ftesa, po për motivet në yshme, pak edhe friga dhe emocioni më këthy në Shkodër, më shumë vite, që po këthehem, si më thonë një qikë zorë, se muzika ka e para, në kongë ma gjithoje. Ne kena një shoqe që sot është këtu, është Rozeta. Rozeta Plumbini është jo vetëm mike ime, por është, besoj, një mike e shumë njerëzve, sepse me figurën e saj, me portretin e saj si mjeke në Itali, si artiste në koret, si instrumentiste në fizarmonik, por si njeri me shumë energji pozitive, unë do ta merrja si shembull dhe do t'i jap një përshëndetje dhe një përqafim të ngrohtë për gjithë këtë frymëzim që ju jep. Na shtyn gjithmonë me dhënë, edhe ajo organizoi gjithmonë të familjesë Shkodrës, që falenderojmë shumë, do më vlashin. Po mundohet bile të krijojnë edhe një tip gjemelagjëvet me Astin me Shkodrën, një bilancim, besoj të arrihet. Ne në arriti ftesa nga familja për festën e Zojës Shkodrës, që ishte tamam djetë, bashkë koncert. Pastaj ardashë si Shkodran, që i përmendën fillim, po pse se jepni për shembull tek teatri atje, edhe duhet falenderoj me të vërtet bashkinë. Unë kam folur me zonjën Sara Asmaja, që e njohim, me 2 telefonata u kry. Si thonë, s'hup me kohë fare. Po ju duhet ta kishit tapetin e kuq të shtruar bashkë me lule. Do të falenderoj edhe Arjan Çuliçi, drejtori. Lulet i kishim në tapeti. Mungonte tapeti kides. Edhe Arjanin, drejtorin e teatrit, që i gatshëm, kemi gjetë gjithçka me 2 telefonata 2 ndrrime. Do në martë, hajde. Edhe me vetin atëherë thamë, jena në shtëpi tonë. Bravo. Jena në shtëpi tonë. Unë do të isha pak të ndërhymin në program, sepse ai vërtet ishte brillant, unë kështu do ta quaj. Por regjin e ftoj të japim edhe disa foto, madje disa video që unë kam marrë gjatë koncerteve dhe që patjetër do na konkretizojnë këtë bisedë. Natyrisht të luash në piano, të luash pjesë dhe të shoqërohesh nga një fuzion artistik i harqeve, do të thotë të kesh një kombinim ndjesish të ngrohta. Ju e keni realizuar mjeshtrisht këtë? Kur losim bashkë, nuk është thjesht jemi duke lujt notat. Ne lusim bashkë se ndihim bashkë, që bëj, ndihim bashkë. Se jemi miq, më shumë se miq njëri me tjetrin grup, edhe është një pasion i përbashkët që me të vërtet bën shprehësh emocionin mra. Unë desha të dëgjoj pak zanin me Gjeni. Jo, të këndosh sepse është natë. E kam një Cezani. E di që ti je një artiste shumë plançe, ke një ndër ato specifika të shkanga, por ke edhe aktrimin, ke kërcimin, etj. Je animatore, je logopediste, por muzika shkodrane të ngjitet, a? Po, se unë jam rrit me, kur kam kene vogël, të ba me hangër me gjyshen, e knoshim këngë të Shkodrane, ose në familje, gjithmonë kena ba festa. Me printe mi ban gjithmonë festa. Sa që e bukur. Kënga Shkodrane është pranishme. Kitarë, film, edhe fitoj me kënu. Bravo. Ke kënu Lule Borën, Karajfilat që ka Shkodra, por ndërkohë që këngë të tjera të repertorit janë të vazhdueshme që burojnë këtu nga brëndësia jote. Po, kam provu mi interpretu në një mënyrë
po thojmë delikate, si është edhe orkestrimi i Arjanit, edhe kam provu mu më shtet pak aty te ajo që ka menu Arjani. Sensim mrekullueshëm artistika, një konceptim i veçantë. Ne thamë përpara që kënga shkodrane mund të interpretohet ka variante të ndryshme dhe një prej varianteve është Gjeni, e cila qëndron lehtësisht, butësisht, po shumë ngrohtë. Faleminderit. Bravo. Pate emocione që të dhanë shumë përgjegjësi, apo ishe krejt e çlirët së shqyr, ishte një ditë me diell që këndoja? Atëherë dilen unë isha lirshëm aty te hallin, pse ishte edhe atmosfera, më jepte e liri edhe drita, po ishte unë isha krejt e lirë. Dje i fije më shumë se ishte më shumë seriozitet. Po gjithsesi këto koncerte janë të mrekullueshme. Një ndër miket e ardhura, siç thash edhe më herët, dëshiroj t'ja kaloj mikrofonin, është Aba Rubolino. Mirë se erdhe Aba. Unë të prezantova si një artiste që aktivitetin tënde shtrin në skenë, me grupin, por edhe një mësimdhënëse me fëmijët. Megjithatë, rrënjët i kenë Shkodër. Të duket sikur emri yt nuk është shqiptar. Jo, është Më thrasin kushrit e mi, më thrasin Aba Ruboguli. sepse ti rrjedh nga familja Guli. Guli, po. Jam besa e Giovanna Gulit, që ka studiu këtu në Shkodër. Respekt shumë i madh, një instrumentiste që mund të kujtohet me një nderim shumë të madh në Shkodër, por edhe në Tiranë, në orkestrën e radio televizionit, po, ka punuar. Jeton më, por ka qenë në themel të këtij formacioni që ne. Po, duhet filloshim, në fakt, kishim fillu me bërë provat me te, po ajo pastaj u smur edhe kemi thirrë pastaj elemente tjera. Megjithatë, ti ke një përgjegjësi, jo vetëm veten, por edhe për atë çfarë përfaqëson, apo? Po. Është shumë e bukur, me Arjanin kena fol gjatë për këtë përpunimin e muzikës shkodrane, ku qëllimi është me nxjerr shpirtin, me kalun nëpërmjet gishtin edhe me ardh najër e me ardh te zemra e publikut. Sa bukur e thot artistja, ha? Vetëm një konceptim i tillë, domethënë mund të konkretizohet në vibracionet që jep arti. Kur është raporti 1-1 është kollaj, po kur jemi 7 veta fillon e bëhet i çik e vështirë. Po sa bukur unifikimi mrekullueshëm i timbrikës në fuzionin e përgjithshëm orkestral, apo jo? Është tamam kombinacioni, unë them se është unik dhe duhet funksionojnë, duhet arrin se s'bën te zemra e publikut. Sa gjatë bukur. Mrekullisht bukur, ju artistët të emociononi kur flisni. Është e vërtet, apo jo? Është e vështirë emocionu një ti je mjeshtër në këtë. Shiko, sepse kjo është ndjeshmëri, por është edhe përgjegjësi kur ke përpara një publik, pse jo, të kultivuar, por edhe një publik të ri, që siç janë për shembull sallat ku jepni në Itali. Po dua t'ja drejtoj tani mikrofonin një violiniste. Ajo është violinë e parë. Është Laura Luani. Laura si e ndjer, sepse shpesh Giovannës. Nxënëse Giovannës. Si e ndjer shpeshherë ke pas bashkë me Arjanin temën e pjesës, shpeshherë mund të ketë qenë solo, një përgjegjësi që nuk ti drejt ishe shumë e sigurt. Pa. Ke studiu fort, apo? Ja, kam emocionet, por nuk I shprej, edhe Më kollaj mirë. pa,
E je shkolluar në Shqipëri apo në Itali? Në Itali. Në Itali. Me Gjovanën edhe te konservatori. Pa. Edhe kjo të ka ba që ta dua shumë violinën. Shumë. Pa. Studion shumë? Pa, por studioj edhe një... Pa. Për kimi. Për kimi. Pa. Pra kena një kimiste dhe një violiniste të dy. Pa. Nuk po thënë cilën donë më fort. Por këtu... Pa. Ka marrë rrugën edhe të babës veti, është ka marrë për kimi. Kështu që gjithsesi je një përfaqësuese e mirë. Faleminderit. Shkodrës, Shqipënisë, kudo që ndodhesh, por tikujt e violinës tane ishin shumë të bukur. Faleminderit shumë. Le t'ja kalojmë mikrofonin Lucianës. Luciana Marku është pjesëtarja më e re e këtij grupi. Po, e vërtet. Është hera parë. Pjesëtare e re. Dhe natyrisht të bashkosh me këto mjeshtra është, do të thosha që është diçka e mrekullueshme. Është një privilegj vërtet i madh. Për mu dhe më thanë ka kenë si një, nuk di edhe me shprej shumë emocionin, gati e pa besushme realisht, jem pjesë e këtij grupit, ose ma mirë me thanë, jem pjesë e gjithve këtë pjesëtarve që me rolin e vetë që kanë, vërtet unë jam një shumë e pranume në këtë grup, kështu që jo vetëm privilegj, por janë emocione dhe fjalë të pa. Po. Po pas ke një bekim shumë të madh. Shumë të madh. Shumë të madh. Ariana, të punosh ngrohtësisht dhe miqësisht, besoj është një bonus i mirë. Por një përgjegjësi e madhe të marrësh tema të mrekullueshme, madje kishe edhe kompozime tuaja, të cilat janë ndjesi të drejtë për drejta nga Shkodra. Po, kryesisht mundohem të përdori temat o motivet e muzikës shkodrane. Koncertin e fillume po ta qush si një novel. Ne na ka emocionu shumë edhe na ka shërby... është si një skenar. Si një skenar. Në fakt nuk kemi vu speaker që ta prezentoj gjithë. Ne e kemi paraqit si një hymje në Shkodër me 2 miniaturat minjat, njëna tokat për paraqit pak rrjedhshmërinë drinit, buns edhe kalan me tokatën se është e fortë. E pastaj ka nglule bore karefitet, është siguri të bëj xhirën e përborët e Shkodrës. E për atë ka pastaj ka çurrelat e tu. Një motiv tjetër që unë shpreha kujtoj Shkodrën dikur me bicikleta gjithë që ngiqin vrap me humorin që ishte. Edhe një, ajo është pjesa parë që kemi lujt unë Nardi e Laura. Edhe një Lorenz Stojka që është shkodran me klarinet në një takim të konsulatave në Milano. Po të me iftes, pjesa parë ne majmë e mydhim gjithmonë, me të vërtet në kujton temperamentin e Shkodrës, temperamentin me humorin, me gjitha. E mydhim gjithmonë, me ne kena pas edhe Elizabeta Qyrsaqin, violiniste, një vit e ca, kur ishte në Itali, se pastaj... Beta, një përshëndetje. Unë i pys gjithmonë edhe kur bëjmë provat tona nuk janë po futemi në salë po bëjmë provat tona i bëjmë të shtëpia Nardit. Taverna Shkodra. E quajmë Taverna Shkodra me qesh, e quajmë Taverna Shkodra se unë e Laura rrim nga Milano këtu nga Asti. Sa po më rrim gjemë Nardin gadi me kafe. Rakin zdeshta me thonë, edhe mina në Shkodër. Pra fillojmë taman me temën Shkodër, është një gjë shumë e bukur kur të gjitha vërtytet mblidhen së bashku dhe bëhen një produkt i mrekullueshëm artistik. Familja Plumbini qëndron aty si një vatër e ngrohtë e të gjithë këtyre vlerave për t'i bërë buqet për spektatorin që ju ndjek. Nardi së bashku me Rosetën dhe familjen Jane, Amadeus, vërtet i jep një energji, por shpeshherë jeni dëshmitar të shumë koncerteve që ju organizoni sepse jeni pjesëmarrës në Itali, apo jo? Shumë herë. Jeni dëshmitar, do më thënë jeni pranë të gjitha organizimeve të një agende artike që nuk rresht. Kena, e vërtet.
të fillu nga muzika jonë, nga për shembull festën e flamurit, e kena bërë me një 10 vjet rresht. Të përfshin Torinon, Milanon, Cuneo, Savigliano dhe vitet e fundit në Asti, shumë aktivitet i madh kanë. Mandej kena kalu për këtë grupin të shkollës që u ban 5 vjet. Edhe koncerte tjera, aktivitete tjera, domethënë që teatri, Jane që është shumë aktive edhe në këtë fushë. Po, aktivitete me muzikën janë të mrekullueshme. Muzika është qendra e tanë këtyre temave që po flasim është e padiskueshme. Unë e di që ju vetëm një sinjal doni dhe mblidheni me një herë. Apo jo Laura? Pa diskutim. Ose veshësia, distancat janë nga Milano, nga Savigliano Brand. Tash merita, ne fillojmë gjithmonë me një gotë raki e me pak ven. po them një sekret të familjes, për ne jena tamam me të vërtet një familje. Ajo e veçanta është se ne shkojmë, si thojmë na, demek për prova, po na shkojmë edhe bashkë. Sa gjë e bukur. Prova është një detaj, edhe pse jena shumë të përqendruar, por në kur Mariane, se ne shkojmë nga Milano në Asti, gjaja parë që i thëmë rrugës, po shkojmë të Ariane, do të kitë vu kafën, do të jetë rakia gadi, e rozeta manaj, që na pret me tepsia plot me ushqime. A kupton, për ne është si me shtanë, po shkojmë darsëm. Këtu, të këto grumbullime nuk gjenë vetëm tinguj, gjenë shumë dashuri. Dhe ndoshta kjo është ajo që ju vesh, ju mbështjell të gjithë marrëdhënien tuaj dhe produktin tuaj artistik, po nuk që dashuria dhe pasioni për punën e vështirë të kesh kualitete të tilla. E vërtet e bëjmë për pasion, kuptohet se si më thonë, nuk është që bëjmë prova për gjithë ditën, në një orkestër me aktivitet me program vjetor që kemi koncerti ditë po i ditë, jo. E bëjmë me pasion, është ajo që nuk është punë, si më thonë, ta bërë si punë nga i herë duket e ke detyrim, kurse kur e bën me pasion, e bën për qef, si thoi Shkodër, e bën për qef. Tashti me Shkodrën ju e keni hedh hapin e parë. Sa e bukur është që këto marrëdhënie të institucionalizohen. Do thotë, në këtë ardhje ju të krijoni një lidhje, zinxhir, që të keni një ritmik që të vini në një program vjetor ose 6 mujor, që spektatori i Shkodrës të shohin, të dëgjojnë, sepse përveç shumë të shkaje, ju sillni një botë të mrekullueshme të mbajtur kështu në gji. Sillni dashurinë për familjen, për njerëzit, marrëdhënien, çiltërsinë, ngrohtësinë, të cilat shprehen në tinguj tuaj. Aprovoj përke mram ne kaluam një darkë bukur edhe me mjeshtrin e muzikës së Shkodrës. Përshëndetje, mrekullueshme. Edhe ai vetë na hodhi mendimin. Bëni më kërë një herë vjet më orë. Bëni më kërë një herë vetë që të bëhet për gjithë vitet, sigurisht morë me komplimentit edhe nga zoti i Shkodra, që është mike joni, kuptohet, shpresojmë të bëhet një realitet. Natyrisht institucionet në Shkodër duhet të jenë më të vëmendshme ndaj këtyre vlerave. Ndoshta ky është mendimi im, po dëshira dhe dashuria e madhe që artistë të tillë të vinë, të kenë një marrëdhënie që kjo Shkodër të ketë gjithmonë dyert e hapura në radhë të parë për vajzat dhe djemtë e tij, të cilët jetojnë sa do larg e kanë mendjen këtu, për ndryshe ju nuk do të ishit sounds from Shkodra. Apo jo? Sepse ky është identiteti. Ky është ajo dashuria që njerëzit në Shkodër ju duan. Unë jam e bindur që shumë prej atyre që po na ndjekin krijojnë një interes shumë të madh për ju të gjithë. Faleminderit. Dhe kjo është një gjë e bukur. Do të po të bëj një ndërhyrje të vogël thjesht më për koncertit, mrekullueshëm një publik jashtëzakonshëm që kanë. Edhe darka ftesa nga Don Blash Palej, edhe kena pas arqiveshvin i thot arqiveshv, si thot në shqip. I peshvin, i peshvi që ka ardhur për herë të parë, që ka dhënë meshën e parë dje në Shkodër. I Vlorës, që ka filluar misionin e vet në Shkodër dhe më ka një darkë mrekullueshme.
paçi gjithmonë nderime dhe raste të bukura. Ju keni edhe një famullitar tuaj që ka ardhur bashkë me ju dhe që ka krijuar mundësinë për të ardhur. Ta falenderoj për ardhjen Don Dino Barberis, që është famullitari i kishës San Domenico Savio të Astit. Edhe bashkë me te edhe është një gazetare në pension, Patricia Porcelana Mojman. Një përshëndetje, Patricia. Dhe falenderojmë, janë shumë të kënaqur për pritjen e jashtëzakonshme të Kjo është ajo që përcjellni. Patricia në mërë me kina bo me kënu, e lule po. E kina bo me kënu, edhe me këcy. Një muzika shkodrone në zemër edhe. Ky është frymëzimi, ky është arti. Arti është frymëzim. Arti është një ndjenjë që e mban për brenda për shumë kohë, nuk mund ta braktisësh. Edhe ai që vjen të dëgjoj ikën duke këndu ato motive që ju patjetër i keni realizuar mjeshtrisht. Unë nuk e di që tjetë ardhja e tjetër, e afërt, por di që ju nuk reshtni së punuari në nësilën Sounds from Shkodra, kudo që t'jeni. Dhe jeni ambasador të shkëlqyeshëm të muzikës dhe artit shqiptar, Shkodrës në veçanti, dhe për këtë meritoni një nderim të madh. Falë edhe një në rrjet fundit, sot nis në Përlezhë, dhe kena koncertin nesër të fundit në Pallatin e Kulturës të Lezhës, me rastin e përbitorit e linjës Fishta dhe edhe të shtëpisë botuese Fishta që ban 30 vjet këtë vit. Frano Kulli dhe shoqja që janë edhe kushërinjtë e mi. Ja pra, ke kushërinjtë në Shkodër, këto janë lidhjet që arti krijon, këto janë lidhjet që arti frymëzon njerëzit dhe që e bën të ndjekur. Respekt shumë për ju. Arian je një përfaqësues i mrekullueshëm i familjes Daia. Gjithmonë kur unë shqiptoj këtë mbiemër, kujtoj me shumë nderim mësuesin tim Tonin Daia, ndjespas, i mrekullueshëm. Dhe po ashtu kompozitorin e mrekullueshëm Tish Daia, të cilin kam pasur fatin ta takoj, ta intervistoj dhe vërtet janë njerëz që kanë dritë në shpirt. Je përfaqësuesi më i mirë i kësaj familje. Ashtu si të gjithë përfaqësonin edhe gjatë bisedës keni thënë dashurinë e familjes në radhë të parë, e cila është mbështetja më e madhe, përndryshe nuk do të ishi këto që jeni. Por gjithsesi këto mesin dy kolonat tona. Kolonat pa atë duart e mbledhura rreth rrotull nuk është si ka rolin e vet e ka. Unë ju falenderoj shumë. Falenderoj Merita. Je gjithmonë për nesh. Nuk është hera po në studio, po kena pas edhe raste tjera që kena bë. Është një kënaqësi e madhe. Shumë kënaqësi. Kur ju kam thënë njerëzve që kam artistë të tillë kanë shprehur një interes shumë të madh. Ju përshëndes të gjithëve që na keni ndjekur. Faleminderit Shkodra. Faleminderit shumë, suksese, mbarësi dhe miru takofshim në evente të tjera. Shumë faleminderit. Ne të presim stafin, përshëndesim stafin. Faleminderit. Shumë faleminderit. Faleminderit.